profesori Aziz Gjegje ka gjetur në arkivën e shtetit. Pavarësisht një vendim me shkrim dorë. Dhe është i botuar në libër. Pra, ata nuk kishin frikë nga liria. Pra, që t'ja shpjegojmë njerëzve, është përgjegjësia, liria është përgjegjësi. që t'ja shpjegojmë njerëzve me molta. Juve i thatë, liria ka rregulla. Liria është përgjegjësi. Po. Dhe pra ti mund të bësh çfarë duash, që ti mendon se unë mendoj që është kjo, siç menduan ata që ne mendojmë që kjo është e mira. Ton ti, dakor. Por ama merr përgjegjësinë për atë që bën. Po. Ndërsa sot ne heqim dorë nga liria duke hequr dorë nga përgjegjësia për atë që bëjmë. Mundojmë që përgjegjësinë t'ia lëmë gjithkujt. Ndodhi rasti i fëmisë. Po. Që vra një fatkeqësi e madhe, po. Dhe dy të parët e këtij vendi që kanë zgjedhur të udhëheqin vendin. Presidenti dhe kryeministri, njëri doli tha që është faj shoqërisë, tjetri thash faj TikTokut. Me kush e ka fajin? Pra këta s'kan faj. Faji është hetim. Pra heqin përgjegjësinë. Dhe kjo sjell të mentalitetin e mungesës lirisë. Pra kur ky s'ma përgjegjësinë, pse mbajun poshtë përgjegjësinë. Ky episod u mundësua nga Red and Black Motors, Stone On Flow, Stax Consulting, Eden Decor dhe Stacioni Libraris.